Po pse sa vjeç është djali juaj, zoti? 29. Ça thua mo? Po. Unë thosha, do thënë, kur ishit kryeministri ishte aq i vogël që ne mundoheshim të kapnim një foto, po. Një cep, një kështu aty te zyra juaj. Ja që jeta ikën si tren i shpejtë. Wow, 29 vjeç djali? Po. Mashallah, më bëhet shumë qefi. Për çfarë ka studiuar? Tani ai po aplikon për doktoraturë për inteligjencën artificiale. E marrka Rama aty në stafin e vet, se ai ka qef këtë. Ti vendos, unë këtë po e them, në qoftë se do ishte, do t'ia bëja një telefonat Ramës, po nuk e kam. Ai do të çajë si gjithë bashkëmoshatarët e vet. Dardhën pemë, domethënë. Do të çajë sipas të gjithë rregullave. Tani jemi në fund zoti Majko, ju e përmendët zotin Veliaj, e paskeni futur ju në Partinë Socialiste, po mendoni se karriera politike e tij mbaroi? Nuk dua ta jap këtë përgjigje. Është hera e parë në gjithë karrierën tuaj politike që artikuloni që nuk dua ta jap këtë përgjigje. Po dhe për kushtet dhe për rrethanat. Të vjen keq? Po pikërisht se më vjen keq. Sa e ka fëmijën sot? Unë ju thashë që i kam 29. Sa e ka Erion Veliaj? 5 vjeç. A mendoni se përveç asaj që ka SPAK-u, e kanë sulmuar edhe nga brenda Partisë Socialiste zotin Veliaj që të jetë aty? Kjo pastaj është për librat e tua të ardhshëm që do të shkruash për Partinë Socialiste dhe politikën shqiptare. Ne tani jemi në fushatë. E kuptova. Këtu. Dhe diskutojmë, shikoje pak, diskutojmë numrin 5. Numrin 5. Unë po e mendoj. Unë po e mendoj. Atëherë intervista ime s'po s'ka qenë aq e kot. Dhe e fundit fare në SPAK dhe në qeli është edhe bashkëpunëtori juaj dhe miku juaj i dikurshëm Ilir Meta. Po. E para një si e përjetuat momentin që arrestuan? Shumë keq. Po ç'ishte ajo, si mund të arrestohet presidenti dhe kryeministri ashtu? Mos më pyet. Jo, të pyes sepse kisha Shefqet Muçin, ministrin e Drejtësisë të vjetër në 91 92, dy fjalë tha, i turpshëm dhe i frikshëm. Po. Pajtoheni me këtë? I frikshëm, po. I turpshëm. Është duhet të gjej një fjalë më shumë se sa kjo. Por ë sot Ilir Meta është pasojë edhe e vendimeve të tij. Te kjo që po ndodh. Kur ishte president e keni fjalën? Jo, në vazhdim. Por tek unë Ilir Meta mbetet Ilir Meta i Fresh-it, i Forumit të Rinisë Socialiste. Kur e pa që dhe për dijeninë tuaj ne Mund të kemi vite, vite pa folur me njëri tjetrin. Pa folur? Po, pa folur. S'na ka rastisur të Jo, edhe mund të ketë rastisur, po. Me Monikën kam folur se ishim bashkë në Washington dhe nëse do më pyesni, është ka një ndarje miku im në gjithë këtë histori. Ju dhëmbi dhe divorci i tyre? Ka një ngjarje, ka gjëra të cilat ti duhet t'i ndjesh si njeri dhe ky është shpesh edhe mërzia që kam brenda vetes, sepse ka gjëra që unë duhet t'i ndjej si njeri dhe ka gjëra që unë nuk duhet t'i ndjej si politikan. Mirëpo ja që ato të ngatërrohen të shkretat dhe ti duhet të pohosh mbi të gjitha që je ky që je. Jo, momentin kur e patë që po arrestohej, a ju kujtua momenti që Ilir Meta ju tradhtoi kur ishte zëvendëskryeministër? Kam qëlluar me drejtues të policisë. Ma kanë thënë që është e xhiruar. Sepse unë kam qenë shumë i ashpër. Unë kam reaguar për arrestimin e Sali Berishës, kur Ilir Meta ka qenë kryeministër. Në vitin 2002. Që falë eksperiencës dhe profesionalizmit të rojeve të gardës së Sali Berishës, aty nuk ka ndodhur incident dhe do të ishte një incident që do ndodhte më 28 nëntor. Do përkujtohej në çdo 28 nëntor. E mbaj mend shumë. Unë kam qenë duke festuar me shqiptarë në Janinë, 28 nëntori. 28 nëntori. Dhe kur më kanë marrë në telefon, kam udhëtuar gjithë natën, kam ardhur në Shqipëri dhe kam dhënë konferencë shtypi me 2-3 media për ta kundërshtuar atë. 28 nëntor vitit 2000. Kam folur edhe me ministrin e Brendshëm të asaj kohe, Ilir Gjonin. Po, ka qenë Ilir Gjoni. Duke qenë se e kisha pasur shef të kabinetit kur isha kryeministër dhe i thashë Ilir, duhet të shkosh urgjent në Këshilla ime është të shkosh në Komisionin e Mbrojtjes dhe të raportosh lidhur me këtë ngjarje se është ngjarje e tmerrshme. Po me zotin Meta? Kam folur me drejtues të policisë, më thanë që kërkesa ka qenë që të kalojë në makinë të policisë. Ose dikush të vendosej pas makinës dhe të shkonin në drejtim të komisariatit. Sipas tyre, reagimi i tij ka qenë shumë emotiv dhe pastaj gjithçka është personalizuar. Por megjithatë, megjithatë, rezerva ime ishte pse në atë vend, pse jo në një mënyrë tjetër dhe në fund fare çfarëdo, se karakterin e Ilirit ne e njohim të dy. Duhet të gjesh një mënyrë më më e qetë për të për të realizuar. Pastaj unë njoh dhe detaje të tjera, të cilat nuk mund t'i t'i shpreh këtu. Sepse jemi në fushatë, miku. Jo, e kisha këtu, ju ju kujtua, e kuptova. Sepse jemi në fushatë, miku im, dhe unë jam në listën e hapur të partisë ku kam aderuar që fëmijë, kurse Iliri, ish shoku im i rinisë, sot kandidon për Partinë Demokratike. Keni bërë dhe ju socialistët aleancë me Partinë Demokratike. S'ka bërë vetëm Ilir Meta. Në 2017-ën bashkë ishit. Dua ta mbyll këtë koment duke thënë se që nga data 1 prill, kur Partia Socialiste firmosi marrëveshjen me LSI, LSI? Unë nuk ha mëngjal. Nuk ha mëngjale? Po. Po ça ha? Peshk. Po ha peshk se nuk e kam neveri atë atë atë. Do të ke qenë kundër marrëveshjes me Ilir Metën. Kam qenë pro në 2009-ën. Dhe mendoja që Ilir Meta nuk duhej të Po këtë e mendoja si njeri, jo si politikan. Jo, mendoja që për Ilir Metën Sali Berisha ka, siç e thonë në veri, ka shti pushkë në 21 janar dhe janë vrarë katër veta. Ka shti pushkë Saliu, por arsyeja nuk ishte Saliu. Ilir Meta. Dhe Ilir Meta nuk duhet ta linte në asnjë rast Sali Berisha. Nëse unë do isha në vendin e tij, kurrë. Jo, problemi është që nuk bëhen me if ato punë. Ë po ka ca rregulla, miku im, që ai burri ia tha Enver Hoxhës kako burri me u turpru. Ai 98 vjeçar, ai nga Kukësi. Eksakt, nga Tropoja, mos gaboj. Nga Tropoja. Po. Nga Tropoja. Mm -hmm. Kur ka vajtë në Dragobinë, mos gaboj? Mos gaboj. Kur vajti Enver Hoxha në Dragobinë. Mm -hmm. Zoti Majko, unë të falenderoj shumë, jam shumë i kënaqur tani në fund, se në fillim nisi pak kështu andamento lento, e mban mend atë këngën andamento lento? Shkën çon si ka kuptova. Por jam shumë i kënaqur. Votën time po e mendoj, nuk po të premtoj gjë. Nuk më kërkuat në këtë formë se ju e, e kishit përjashtuar, po unë po e mendoj për disa, e di për çfarë? Jo si anëtar i Partisë Socialiste, por për qëndrimin tuaj ndaj Kosovës dhe UÇK-së. Domethënë më emocionuat për ato fjalë aq të mira që keni thënë për Hashim Thaçin, për Kosovën dhe kur unë në memorie kujtoj kontributin tuaj si kryeministër në vitin 99. Ajo është gjëja më e bukur që keni bërë në karrierë. Çfarë do të bëni ju? Domethënë atë do keni yllin polar të karrierës tuaj si politikan. Kam bërë detyrën miku im. Ose siç thuhet, siç e ka thënë dikush, jo unë, duaje vendin tënd, edhe kur të vret. Që tani përkthehet duaje vendin tënd dhe do ta dua vendin tim edhe nëse nuk do votoj. Jo, edhe Esat Pashë Toptani kështu thoshte, i kam bërë detyrën. Mos, mos, mos na dil në atë lagje. E pra, e, mos na dil në atë. Jo, po ta thash mirë këtë se ke bërë detyrën, po edhe ai kështu thoshte, kam bërë detyrën. E xhepit. 2 milion dollarë shkruante Mitat Frashëri, që harxhonte vetëm për të dashurën e vet në Paris. E lëmë kaq. Zoti Majko, të falenderoj shumë dhe të uroj suksese në fushatë dhe në 11 maj. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.